Çka mendon? një herë A është kalon. dashur të rikthehet Fero në hip hop Shëre, pas largimit të tij? Është një sens që ai është i ri. Apo den. Edhe për me lon muzikën, një sens që ja ke nis pe fëmijë kur e kon, apo den, e ke dasht. Me lon për një herë është pak e ronë, nuk është e lehtë. Kur jemi te kthesat, është e pamundur me ikë edhe reperit Fero. E ke pa që ka paralajmëruar rikthimin e tij në skenën muzikore? Po, i kum po do sene në TikTok që kanë dalë. Si cilë e ka për vete tash. Çka mendon? Një herë A është kalon. dashur të rikthehet Fero në hip hop Shëre, pas largimit të tij? Është një sens që ai është i ri. Apo den. Edhe për me lon muzikën, një sens që ja ke nis pe fëmijë kur e kon, apo den, e ke dasht. Me lon për një herë është pak e ronë, nuk është e lehtë. Apo den. Ashtu. Po nuk muj me thonë as ka bo mirë, as ka bo keq, apo den, se cili e ka ato të vetën, po edhe nëse u kthy se cili e ka për vete, apo den, nashta bon mirë. Po jo, unë si kisha preferu me bo asi kongë qysh ka bo më herët. Realisht e ka Me hi ashtu që në atë farë, normal me kru, apo den, me bo një farë hip-hopi, mas ja ka nisë edhe mu falë, apo den, ja ka Ti po nisë- thonë një rikthim pak më të qetë, më të butë. Po, që ashtu i shko ma mirë. A di që njerëz mos me menu tani që qa boni, apo den. A mendon që audienca do ja fol, sipas teje, pavarësisht i kërkojmë falje që be përmendin pa qenë prezent, por pasi që hine vetë rikthimet Geto Gjizin e përmende, nuk mujta me ikë edhe Feros. A mendon se audienca do ja fol ndoshta një herë distancimin e madhe edhe rikthimin pas 2 vite, rreth 2 vite nëse s'gaboj? Ka komenta aty, morët pe njerit, tash normal, tash ka ndryshu nashta edhe shoshnin pak. Ashtu. Okej, ata njerëz për shembull që falen, apo dhe normal që nuk e presin mirë. Për shkak që normal Islami e ndalon Një muzikën e ku, nëse nuk gaboj, ke pauzuar edhe ti me muzikë. Po, kum Mirë, po ti për arsye tjera. Po nashta edhe une pak jem lidhur me çto, se vetë jam edhe besimtar, apo dhe, edhe Do me thonë ka nashta qenë pak edhe çajo, pak shoshnia, pak rrethonat, Ka qenë arsyeja e puna, njëjtë ka si shumë kur arsye, atë nuk do me thonë që këtë që është definitive, do me thonë veç për qita. Po normal, ka edhe sene tjera, Eli, shoshnia, sene çfarë po di. Tregom qysh e vendose ti me u rikthy. Ose kush është ai që të bindi ndoshta? Se di, nashta vetë që ashtu, vetë nashta ja kum nis, pak edhe Sherif Pacolli, Sherifi ardh te une, edhe jem njoftu me të, e tani ja kena nis pak me bo llaf qështu, edhe më thanë nisja, tu e provu, ja nisa, u ktheva. Ashtu.